Kushtaj më stisja? Qaj? Bob, ku je? Jo hot center. Te jo hot center jam unë, Bob. A i ki dyrbit me veti? Po, i kom. A që këshirem? A po mëse? Po, po të qo? Targjen dorë, në Gjilan. Kompleksi banesur 2, jo hot center. Filloj shitja, jo hot center. Studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin e qendror të lajmeve këtu në televizionin Preshev. Vazhdimi njohim me lajmet dhe zhvillimet e më kryesore të ditës. Edicionin e lajmeve po e fillojmë me ngjarje dhe zhvillimet të më kryesore nga vendi. Kryetarja e komunës së Preshevës, Ardita Sinani, sot në kabinetin e saj priti përfaqësuesit e Fondacionit Gjerman, Konrad Adenauer, zotin Walter Gloss dhe zotin Norbert Beckham. Në kuadër të këtij takimi janë shqelluar tema që janë në interes të qytetarëve të komunës së Preshevës, e veçanërisht rreth teksteve mësimore si dhe nostrifikimit të diplomave. Kryetarja e komunës së Preshevës Ardita Sinani gjatë ditës së sotme në kabinetin e saj priti përfaqësuesit e Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer, zotin Walter Gloss dhe zotin Norbert Beckham, me cili njëri në Serbi e tjetri në Shqipëri. E para e komunës së Preshevës zonja Ardita Sinani pati rastin dhe mundësin të njoftoj diplomatët në fjalë rreth situatës politike në vend, por edhe më gjërë, duke pasur parasysh se takimi sotëm është vazhdë e takimeve të mëhershme të realizuara nga zonja Sinani me diplomatët në fjalë. Në këtë takim janë shqelluar dhe temat e tjera që janë në interes të banorve të komunës son, e kryesisht atë të teksteve mësimore, si dhe nostrifikimin e diplomave, që është kërkes e vazhdueshme ka cituar e para e komunës. Që pres Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer, ishte një kënaqësi e posaçme. Ne sot diskutuam rreth situatës politike dhe rrjedhat të cila ndodhin në tërë Ballkanin. Por ajo që është më rëndësishme dhe biseduam për problemet me të cilat ne ballafaqohemi çdo ditë në komunën e Preshevës. Sidomos folëm rreth teksteve mësimore dhe nostrifikimit të diplomave, gjërat të cilat ne në vazhdimësi i kërkojmë dhe kemi kërkuar për zgjidhjen e këtyre problemeve të tekste mësimore dhe nostrifikimit të diplomave, njohjes së diplomave nga shteti i Kosovës dhe procedura burokratike të nostrifikimit të diplomave të atyre prej Tiranës dhe të Shkupit. Me që për këtu prezenti kemi përfaqësues të fondacionit që gjinden edhe në Serbi edhe në Shqipëri, do tjetë bashkëpunimi më i thellë rreth të dy fondacione për të drejtuar në atë punim që se cili fondacion në ato shtete ku veprojnë të kenë ndikimet e tyre në Ministri përkatëse dhe përzgjidhjen e këtyre problemeve me të cilat ne ballafaqohemi. Ndërkaq, Norbert Beckham, drejtori i Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer në Beograd, theksoi se jemi të interesuar të diskutojmë për të filluar projektet mbi bashkëpunimin rajonal për të i kufive e që gjetëm partnere mjaftë të besueshme dhe efikase për bashkëpunim zonjen Ardita Sinani. Ky nuk është takimi i parë i përfaqësuesve të Fondacionit Konrad Adenauer këtu në Preshev. Por ama ishte i pari, takimi i parë me një përfaqësues të Fondacionit të Konrad Adenauer nga Shqipëria, që është zoti Walter Gloss. Edhe me mua si përfaqësues si Fondacionit Konrad Adenauer për Serbinë. Ne jemi të interesuar të diskutojmë, të iniciojmë, të fillojmë projekte mbi bashkëpunim rajonal për te kufive. Dhe tek
kryetarja e bashkisë Ardita Sinani, kemi gjetur një partnere shumë të mirë të besueshme. Das unsere europäische Perspektive. Është shumë e rëndësishme dhe nga perspektiva jon evropiane që ta tematizojmë pikërisht edhe çështjen e pakicave në rajon. Serbia është në një rrugë të mirë çfarë i përket politikave të trajtimit të pakicave, kuadër të dieser Politik fortgesetzt. Të integrimit të në strukturat e Bashkimit Evropian. Duhet që kjo gjë të thellohet të përmirësohet edhe më mirë, edhe më tej. Dhe prandaj folëm konkretisht mbi njohjen e diplomave dhe mbi tekstet shkollore dhe mbi mundësitë. Ndërkësh, drejtori i këtij fondacioni gjerman në Shqipëri, Walter Glas, potencoi se patëm rastin sot dhe mundësinë të flasim për tema mjaft të rëndësishme për qytetarët e kësaj komune që jemi të interesuar të gjejmë zgjidhje në përkraje. Jo më kotë këtu sot janë së bashku drejtori i Fondacionit për Serbinë dhe drejtori i Fondacionit për Shqipërinë. Kolegu im përmendi kërkesat gjërat që janë të rëndësishme për një integrim evropian. Dhe aty bëhet fjalë për tema kyçe të cilat i prekin masivisht shumë, do më thënë, të gjitha këto vende. Siç është edhe tema përkundrejt bashkive dhe komunave për reformat qeverisëse. Dhe tema që Norbert Beckman përmendi, pra pikërisht ajo e të drejtave të njerëzit. Të mos e harrojmë dhe një pikë tjetër të rëndësishme për Ballkanin Perëndimor, çka është kërkuar dhe nga kancelaria Angela Merkel në kuadër të procesit të Berlinit, pra të bashkëpunimit të këtyre vendeve, dhe për këto ne angazhohemi konkretisht. Është një detaj i rëndësishëm bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Serbisë. Dhe nuk bëhet fjalë në këtë që të më thënë vetëm që të kemi të bëjmë me përmirësimin e kushteve të rinis në përmjet Rajkos, por pikërisht të gjejmë zgjidhje për ecurin dhe bashkëpunimin e këtyre 6 vendeve të Ballkanit. Pikërisht për t'i përjetësuar, pra për t'i bërë të prekshme disa gjëra, patëm sot edhe një takim shumë të mirë me kryetaren tuaj të bashkisë. Dhe vendosëm që në tetor do të vim përsëri për ta çuar më tej. Diplomat në fjalë u zotuan se do të bëjnë përpjekje që të ushtrojnë ndikimin e tyre për zgjidhjen e disa problemeve mjaft të rëndësishme në këtë komunë. Në përfundim të këtij takimi, përfaqësuesit e Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer dhe kryetaria e komunës u dakorduan për një takim të radhës gjatë muajit tetor. Kryetaria e komunës së Preshevës, zonja Ardita Sinani, priti në një takim pune në kabinetin e saj sekretaren gjeneralit të kryqit të kuqë, zonjën Vesna Milenkovic, ku të pranishin ishin edhe përfaqësuesit e kryqit të kuqë në Preshevë. Në kuadër të këtij takimi janë shqelluar tema që kanë të bëjnë me hapjen e kuzhinës popullore e që komuna e Preshevës nuk e ka patur deri më tani. Sekretaria e kryqit të kuq në Serbi, zonja Vesna Milenkovic, qëndroi në komunën e Preshevës ku pati takim me kryetarin e komunës së Preshevës, zonjën Ardita Sinani. Në kuadër të këtij takimi janë shqelluar tema mjaft të rëndësishme që kanë të bëjnë me kryqin e kuq, kryesisht me hapjen e kuzhinës popullore, gjithsesi funksionimin e saj. Ne morëm në takimin dje konsultativ për përgatitjet e hapjes së kuzhinës popullore, janë të ndara me buxhetin, janë aprovuar me vendimin e buxhetit komunal për vitin 2018. Përgatitjet janë në përfundim e sipër. Besojmë se prej një korrikut do të jemi të gatshëm të fillojmë me kuzhinën popullore. Edhe kryqi i kuq i ka kryer ato sa i përket anës vetë të gjitha detyrat e veta me cilat është dashur të përfundojnë në përgatitje e sipër. Nga kryqit kuq ju ka ndihmuar edhe Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale edhe me materialin fillestar, do të thënë ju ka sjellur vetëm se materiali për të filluar për përgatitjen e ushqimit, ndërsa edhe ne pjesën tonë do të fillojmë posa të bëjmë gati dhe me një korrik jemi duke munduar që me një korrik të fillojmë hapjen e kuzhinës popullore, por brenda asaj jave, nëse nuk do të fillojmë sakt me një korrik, besoj që javën e parë të korrikut do të fillojmë me hapjen e kuzhinës popullore. Sipas zonjës Sinani, mundësi shfrytëzimi në kuzhinën popullore kanë gjithsej 400 persona përfshirë gjitha vendbanimet e komunës sonë të shtresës me kushte të vështira ekonomike. Kjo
Vetë për njerëzit në nevoj, normal në shtresën më të ulë, por pregaditje do të bëhem për 400 persona, do të ketë pikat të ndryshme, se jo të mos bullohet vetëm pjesa e qytetit Preshevës, por me automjetin e kryqit kuq do të bëhet shpërndarja dhe në vendbanime të ndryshme, do nisur në Caravajk, apo në Leran, apo Miratoce, deri në Rainc, do me thënë do të përfshit i tërë teritori komunës Preshevës, për post që do të kenë aty prezent ku mund të marrin qytetarët që janë në nevojt në kuzhinën popullore të marrin ushqimin, ushqimi do t'i dërgojë në nevoj edhe me automjet. Sekretarja Kryqit të Kuq shprehu mirënjohje të madhe kryetarës Sinani për iniciativën e sinqert dhe vullnetin e saj për përshpejtimin e procedurës për fillimin e funksionimit të kuzhinës popullore që do të lehtësoj vështërsit për shumë banor të komunës sonë. Vlen theksohet se deri më tani vetëm komuna e Preshevës nuk ka patur kuzhinën popullore. Ndrojmë temën e informacioneve. Fundi humanitar komunal në Preshev ka bërë ndarjen e ndihmave gjatë ditës së sotme për familjet në nevojë. Këto ndihma, sipas sekretarit të fondit Ruhan Kamberi, shpërndahen me rastin e festës së Bajramit. Fondi humanitar komunal në Preshev ka bërë ndarjen e ndihmave gjatë ditës së sotme për familjet me nevojë. Këto ndihma, sipas sekretarit fondit Ruhan Kamberi, shpërndahen me rastin e festës së Bajramit. Lista e familjeve që gëzojnë ndihmat humanitare janë dorëzuar nga bashkia lokale e komunës Preshevës. Humanitari komunës Preshevës në rastin e festës së Bajramit ka bërë shkëndarën e pako ushqimore me vlerë diku 1500 dinarë në rinë për pako. Arsyeja ti ndihmojnë pak të njerëzve pak që kanë nevojë. I kemi përzgjedh komisioni i këshillit drejtues i fondit humanitar, dikon afër 200 pako, produkte ushqimore dhe higjienike, nërsa pjesët tjetër është mil, dhe të vazhdojmë mas festës së Bajramit. Deri më tani kemi pasur gjithë në previti të ri, mil e pak ushqimor për njerëzit, pjesa me madhe kërkesa ka qenë të tyre mjetët, do të tola. Dhe një mesaj për festën e Bajramit? Po i kësha uru të gjithë besimtarët, e gjithë popullit të Preshevës, urime festa, shala për indë mbaro. Shpërndarja e pakove ushqimore nga fondi humanitar do të vazhdoj edhe ditëve në vijim nga ora 13 në lokalet të ndërmarjes Moravica tek stadiumi i qytetit. Edicionin e lajmeve e vazhdojmë me informacionet të tjera. Në seancën e fundit të kuvendit komunal në Bujanoc, pati debatit ashpra mes kryetarit të kuvendit Jonuz Musliu dhe Nenad Mitrovic, këshilltar nga Partia Përparimtare Serbe dhe njëri deputet popullor në Parlamentin e Serbisë. Në seancën e fundit kuvendit komunal Bujanoc pati debat ashpër mes kryetarit kuvendit Jonuz Musliu dhe Nenad Mitrovic, këshilltar nga Partia Përparimtare Serbe, njëherë deputet popullor në Parlamentin e Serbisë. Polemiki ishte rreth deklaratës Musliut për Shqipërinë e Madhe, të cilët vetë i quajti si anshpifje dhe akuzat pa baza nga ana Mitrovicit dhe shefit të tij në Beograd. Përmes gjuhës policit dhe ushtarit, nuk frigojmë as pak dhe unë do të mbroj qytetarin e Bujanocit, pa dallimet një qofshin shqiptar, serb apo rom, theksojmë si erash Musliu. Nërsa Nenad Mitrovic është shprehur se deklaratat tendencioze të Musliut gjallin frikë dhe polemik, andaj kërkojmë ndalohen nga ana Musliut si dhe të respektohet ligji. Akuza ndërsjella mes tyre dy figurave publike janë zhvilluar dhe në tema të tjera që prekin interesin shqiptar dhe serb në komunën e Bujanocit. Kryetari i Këshillit Kombëtar Boshnjak Sulejman Uglani vlersoi se mënyra se si qeveria në Serbi trajton pakicat është katastrofale dhe paraqet rrezik për pakicat, por edhe për të ardhmen e këtij vendi. Kryetari i Këshillit Kombëtar Boshnjak Sulejman Uglani vlersoi se mënyra se si qeveria në Serbi trajton pakicat është katastrofale dhe paraqet rrezik për pakicat, por edhe për të ardhmen e këtij vendi, njoftojnë mediat serbe. Në një takim ojë që edhe mediat në Novi Pazar, të ftuar për iftar, kryetari Uglani deklaroi se shembulli më i mirë për konstatimin e tij lidhur me drejtat e pakicave në Serbi në kuadër të kapitullit 23 bisedimet e Serbisë në Bruksel, Sulejman Uglani ka shtuar se ai dokument ku përfshihet plani operativ nuk po zbatohet dhe nuk përmenden askund pakicat në raportime që bëhen në Bruksel. Ndër të tjera, sikundër njoftohet në mediat serbe, Këshilli Kombëtar Boshnjak, si dhe këshillat e pakicave të tjera, angazhohen për ndryshim të ligjit për pakica
në mënyrë që të përpilohet një ligj ku do të trajtoheshin me drejt të drejtët e pakicave në Serbi, por as për këtë nisme qeverinë e Serbisë nuk ka mirë kuptim, ish radikal programit të cilve theksohet se në Serbi nuk ka pakic, ka deklaruar kryetari i Këshillit Kombëtar Bosnjak Sulejman Uglanin. Edicionin e lajmeve vazhdojmë me bllokun e informacioneve nga rajoni. Presidenti i Republikës Kosovës Hashim Thaçi ka udhëtuar për një vizitë zyrtare të arbëreshit në Kalabri të Italisë. Në rajonin e Kalabrisë, presidenti Thaçi do të takojë prefektin e Kozencës Gianfranco Tomao, presidentin e provincës së Kozencës, kryetarin e bashkisë së Kozencës dhe kryetar të tjerë bashkive arbëreshit të Kalabrisë. Gjatë qëndrimit Kozenca, presidenti do të bëjë homazhe të monumenti Skënderbeu dhe do të vizitojë edhe kishën arbëreshe. Gjithashtu, presidenti Thaçi do të vizitojë edhe Universitetin e Kalabrisë, ku do të takojë e rektor, profesor dhe student shqiptar. Përfaqësuesi i lartë i politikës së jashtme dhe sigurisë në BE Frederica Mogherini ka deklaruar se në periudhën që vjen parsore do të jetë parafrimi i vendeve të Ballkanit perëndimor me Bashkimin Evropian. Ai ka shtuar se pjesë e aktiviteteve do të jetë edhe forcimi i sigurisë dhe mbrojtjes Bashkimit Evropian. Mogherini theksoi se parafrimi i Ballkanit perëndimor me BE është një proces i pakthyeshëm dhe që është interesi strategjik të BE-s që do të sjellë në realizimin e idesë bashkimit të kontinentit evropian. Të shohim se çfarë moti kanë parashikuar sinoptikët për ditën e nesërme. Të nderuar teleshikues, ishin këto gjitha informacionet që kemi përgatitur për këtë edicion lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, takohemi sërish në orën 22. Deri atëherë, mirëmbëçje.